Nuk keni kashkonin në fakt sepse doin ta çonin lojën deri në fund. Është lojë psikologjike, është rendes psikologjike dhe gjithsecili provokon në mënyra të ndryshme. Po Rezi. Rezi, unë Vullnetin deri diku jam dakord, hap debate, po ka një gjë. Që Vullneti për pjesën morale është në rregull. Por Besforti me gestet që i bën ky djalë dhe me atë që ka bërë sot përpara kësaj nëne të dy fëmijëve, duke treguar me shenjë organe gjinitale në mes të dhomës. Po ti je zhvesh në dhomë, ti je zhvesh në dhomë. Ti je desh në dhomë. O Rezar, ti je desh. Ky është vesh në dhomë, dhomë gjumit, para lovenës. Po lëve. Po bëni më një sen tjetër jo viktimë. Ne ta përfundon Rezi me dimë deri në fund, pastaj kemi burim, sepse duhet kaloj në klipe tjera që janë përgatitur. Jena lodhë viktima. Jena lodhë. Ti që qëtë bythën na për gjithë ka. O din, a jetëm të gju? Po mure. Po të qaj. Ti e shvesh nu dhe në vëndë gjumit. Vullnet. Ti e shvesh nu dhe. Vullnet, vëspa. Shkorte shqipë. Prejtas punëm për e të kapar. Sepse jam.